fuck, man. Kon po e kërkoni? Çamil Berishën. Me një fëmijë të vogël është, në kam jetë në Bej. Na ka ndarë milicia. Si dulëm kem të i kalu të shku atje në stacion milicisë me... Na ka zu ka me shku të dulëm. Ka këthe në ju ata, ka luna në i përpora dhe në mjetë në 8 ura natës. Kate Gjinin me tre fëmije dhe saj dhe kunatin duhe Gjinin nga Gjakova i kërkojnë me telefon të afërmit në vorë me numre telefonit 022-522-504-266. Zemir Rustem dhe Rahim Këqin. Shuma e këtyre njoftimeve arrin mbi 11.000 njoftime. Dhe në tonë. Dhe nusë të sjetën, kërkon familjen nga Vërskopsi. Nazeri Fedikun Gjenien. Në orën me 12-in, me datën 12, i kanë marrë ditën e parë 300 persona kryesisht moshës së re. Ai din ndonjë më emër. Edi agron e kanë bëmën është pronari i shtypshonit zbruti. E kanë gjetë, e kanë marr xhak, edhe kanë çu në poj, e kanë mobilizuar, kanë veshur me uniform, edhe prej ju kanë komunikuar gjëja që ju keni me qenë vit part frontit. E ne kemi qenë me armë mas jush, që ose ju nuk luftoni kundër NATO-s, na kemi vra juve.